Vitin e parë të vitit kanë ardhur në jetë më shumë foshnje të gjinis mashkullore. Kështu edhe foshnja që lindi në sekundën e 10 të vitit të ri në klinikën e ginekologjisë dhe akusheris në Shkup ishte djalë. Alek është foshnje e shëndechme me pesh 3760 gram dhe 52 cm i gjatë, i cili ka lindur me lindje spontane. Viti filloi mbarë me lindje të tre foshnjove, të gjitha me lindje spontane, në 15 minutat e parë të vitit të ri, që tregon një shenjë të mirë se viti do të jetë shumë më i mirë se i kaluari, dhe shpresojmë të kemi më shumë foshnje të shëndechme dhe prindër të lumtur. Pas vizitës së foshnjës së parë të vitit, ministrat e shëndetësisë dhe të punës dhe politikës sociale uruan foshnjën dhe prindërit dhe bën me dije se ai ishte fëmia i parë i çiftit. I uroj foshnjës së posa lindur shumë shëndet, lumturi dhe fëmijëri pa brenga, ndërsa prindërve u dërgoj urime të sinqerta për ardhen e re në familje. Shfrytëzoj rastin të uroj qytetarët për vitin e ri dhe të uroj mbi të gjitha shëndet dhe sukses. Ju uroj prindërve, nënës dhe babait Stefanovski të jetë shëndoshe mirë, të ketë fëmijëri të lumtur dhe ata të jenë prindër të lumtur, marë parasysh se ky është fëmija i tyre i parë. Deri në mesnatë, në klinikën e ginekologjisë kanë lindur 6 foshnje, prej të cilëve më shumë mishkuj.